do Dëndalemi tanik të, të kjë një tem që kanë gjallur debatet të ndezura politike në Kosovë në ngritja e gjykatës posaqme për krimet e luftës. Mos krijimi i kësaj gjykate nga institucionet e Kosovës do të kishte pasojëa për vendin, thot analisti Faton Bislimi. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, zoti Bislimi tha se nëse kjo gjykat nuk ngrihet nga institucionet e Kosovës, ajo mund krijohet nga Këshilli i Sigurimit i jo, OKB-së, duke i dhënë Serbisë një mundësi tjetër për të arsyetuar para komunitetit ndërkombëtar qëndrimet e saj kundër pavarësisë së Kosovës. Me zotin Bislimi bisedoi kolegu Festim Gashi. Zoti Bislimi, bashkësia ndërkombëtare ka shtuar trysnin ndaj institucioneve të Kosovës për krimin e gjykatës së posaçme të krimeve të luftës, por duket se ka zvarritjen e krimit të saj. Washingtoni ka bërë një parlament të hapur para disa ditësh se nëse parlamenti nuk votonte për krimin e gjykatës, Amerika nuk do të mund të bllokonte dot më përpjekjet në Këshillin e Sigurimit për krimin e saj, cilat do të ishin sipas jush pasojat për Kosovën. A në qoftë se parlamenti nuk e voton krijimin e kësaj gjykate, është e qartë se Kombet e Bashkuara përmes Këshillit të Sigurimit do ta krijojë një gjykatë e cila do të merret me krimet e pas luftës edhe të luftës në Kosovë dhe a, në qovë ne dim se e do ndodhë atër mami ta marim për gjithësin vetë dhe ti dalim balhapur edhe kësaj sfidet radhës të më thëmë pasojat e mos krimit e saj do jenë më blasë sa pasojat e krimit për fundimisht sepse atër nuk do t'kemi qasin e kontrolimin e, e, procesit të kësaj gjukate qovë ne heqim dorë janë dy problemet të cilat a uh, armiqt kushtimisht qua, i quaj të procesit të pavarësimit të shtendërtimit të Kosovës do të përdorin. E para, Kosova nuk do të bashkëpunoj me institucione ndërkombëtare për të pastruar thash ato supozime për momentin që janë për krimet e luftës edhe pas luftës që kanë ndodhur atje. Ju do të jeni të bindun se uh, aleatët e serve do ta shfryzojnë në maksimum uh, këtë mosbashkëpunim a, për të thënë se ky vend nuk është i interesuar që të jetë i hapur, i lirë, po për kundër për, për, për mbi gjitha i drejt me ato që kanë ndonë të kalumën ose të pastrohen nga ato që kanë ndonë Zodibis, të kalumën. Zoti Bislimi të ndalem tani në një çështje tjetër, sipas një studimi të fundit numri i qytetarëve të Kosovës që janë bashkangjitur grupeve ekstremiste në linjën e mesme është më i lartë mes 22 vendeve evropiane për nga numri i popullsisë. Çfarë mendoni se nxit radikalizmin në Kosovë? Po janë uh, disa arsye që besoj ndikojnë fuqishëm në arritjen e asaj që po quhet radikalizëm fetar ose ekstremizëm fetar në Kosovë. ajo që po ndodh tani me rritjen e këtij radikalizmi edhe ekstremizmi ka të bëjë me mbylljen që na është bërë si vend i ri në Evropë. Mos harroni Kosova është vendi vetëm në Evropë që është totalisht i izoluar, a dhe qytetarët e atij vendi mund udhtojnë vetëm ka lindja pa pengesa për viza drejt Turqisë dhe prej Turqisë ma ne drejt Irakut, Iranit, Siris, Libis, cili do vend tjetër në Lindje, po jo drejt përendimit. Mendoj se do ndikon të fuqishëm në zoglimin e këti fenomeni, liberalizimi sa ma i shpeti vizave, a krijimi mundësive qytetarë të Kosovës të tojnë lëshëm drejt përendimit dhe jo vetëm të drejt Lindjes, a, dhe a, a, të kriohët mundësi për a, a, edukim të njerëzve që Feja është besim personali si cilit individet nuk duhet përdorët për uh, uh, asë për ambicje, po asë për qëllime politike, aqë më pak violentë ose dëmshme. A mendoni se angazhimi shëqirë civile dhe i bashkësive fetare për të kundërvën ideologjive të tilla ekstremiste uh, në Kosovë ka qenë mjaftuar shumë. Uh, besoj përfundimisht që uh, shoqëria civile në Kosovë ka luajtur një rol poz pozitiv, por ne ende kemi një shoqëri civile e cila varet uh, deri në një masë të madhe nga programet të ndryshme të bashkësisë ndërkombëtare që sjellin fondacione dhe të mira materiale dhe programet e, e, e implementimit të aktiviteteve të tyre mandej varen nga uh, qëllimi i, do, i, i donatorëve dhe jo aq shumë nga qëllimi i vet ose nevojat e vet e vet e shoqërisë civile në Kosovë. Prandaj ky është një problem në vetit e shoqëria civile që dëmton sado uh, sado pak uh, mundësinë e tyre ndoshta për të pasur një rol më të madh. Uh, a bashësia fetare mund dikoj përfundimisht më shumë se sa që ka bërë deri tani. Unë besoj që ata kanë bërë atë që mund ta bëjnë brenda rrethonave uh, ku ne gjendemi, mirë po përfundimisht ne na duhet një sistem më cilësor i arsimimit, një sistem më cilësor i edukimit të masave Uh, jo vetëm në shkolla, po edhe në tempo i fetar, pse jo, ju dini se kove të fundit ka pas një seri arrestimesh ndryshme të atyre që supozohen se si janë të ndërlidhur me, me organizata uh, fundamentaliste, terroriste, ku ta dion, uh, uh, edhe, edhe ma shumë janë bo ato arrestime spektakle mediale, se sa që kanë pas realisht efekt uh, pozitiv në ulljen, ndoshta, të, aty, të interesit njerëzve për, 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 për një problematik tjilë alternativa më e mirë, siç e thash më herët, një bashkëpunim sa më i afërt, sa më i ngushtë me të institucioneve shtetit, pasive fetare, edhe institucioneve të shoqërisë civile. Zoti Bislimi, qeveria e Kosovës dhe ajo e Serbisë ditët e fundit kanë rifilluar dialogun mes tyre, por kritikët thonë se dialogu nuk duhet të vazhdojë pas zbatimin e plotë të marrëveshjeve të arritura deri më tani. Cili është mendimi juaj për këtë? unë besoj uh, se për kunder mos rezultateve që i kem pa nga marveqet e fundit, dialogu nuk është një gjithë të cilën ne e kem dashtë, është një gjithë të cilën uh, e kem pasit të mos dëshme për gjithë problemet që janë të egzistoj me dësë dy fëqinjëve. Uh, dialogu ka me vazhdu, a, uh, deshtëm ne apo nuk deshtëm, uh, mirë po unë besoj fuqishëm se palja kosovare do të kërkoj me, man, me më shumë ngullm nga a, uh, uh, letësusi i këti dialogu, që të kërkohet edhe implementim një kosisht, edhe implementim i vazhdushëm i marveshjeve të arritura dhe një më tani, normalizimi i mardhanjeve kosorë sërbi me qëfar do dokumenti nuk do të arrihet për gjeshtë nuk ka normalizim a, a, ose nuk ka letësim të komunikimit mre në dy shteteve dhe njohje në dërsjalt. Zotë i Bislimi, fa ndajet për intervisten. Fa ndajet edhe juve.